Këtë të hënë, të gjithë nxënësit e klasave të pesta janë nënshtruar për herë të parë një testimi kombëtar. Nxënësit janë testuar në tre lëndë, ato të gjuhës shqipe, matematikës dhe lëndëve të tjera shkencore. Ndërkohë, organizatorët tregojnë që ky provim për këtë vit nuk do të jetë penalizues, por në bazë të rezultateve të tij, vitin e ardhshëm testimi do të jetë i detyrueshëm, njësoj si provimi i lirimit. Një provim kombëtar i cili përfshin përgatitjen e nxënësve në kulmin e përfundimit të ciklit 5-vjeçar, po themi në të gjitha lëndat, ku kryesore janë gjuha, matematika dhe shkencat. Në shkenca përfshihen konceptet e lëndës ditori natyrë, besoj edhe të vendlinje, se kështu i kemi para përgatit nxënësat tonë, po me kaq njoftime sa kemi, besoj se këto janë konceptet kryesore nga lëndët bazë. Jo, në bazë të uzimeve dhe vendimit të ministrisë, ky nuk do të jetë një provim penalizues, pra që do të thotë nuk do të jetë një notë finale për nxënësit, si duket tash në vazhdim e një studimi që do të bëhet, dhe në çështë do të marrin formën e prerë, formën e një vendimi vitin e kaluar, pastaj do të rishikohen edhe hapësinat ligjore se si do të trajtohet. Ndërkohë për këtë testim, nxënësit janë njoftuar vetëm një muaj më parë, ko kjo e pamjaftueshme për përgatitjen e tyre. Vendimi si vendim ka tashmë një muaj që ka ardhur. A është normale? Këtë do ta shikojnë pastaj instancat kryesore. Një projekt provë do të jetë vendosur si gjithmonë në kohë minutat e fundit me miratimin e palëve dhe specialistëve të ministrisë. Kur na erdhi urdhri nga ministria, ne ishim në vazhdim e punës së përgatitjes përfundimtare. Megjithatë, intensifikuam punën që nxënësit të ndiheshin mirë, t'i kalonim me një objektivitet tjetër. Në qarkun e Shkodrës, i gjithë procesi është zhvilluar normalisht, të nxënësit janë shpërdarë në disa prej shkollave të përcaktuara si shkolla pritëse, ndërkohë që i gjithë procesi është monitoruar nga koordinatorët dhe përfaqësuesit e drejtorisë rajonale arsimore.